on Miami, on Havana. Kupuşkoyumla the babe, Panama princess, Riri, Kylie, Kimi. Tana kapakyom kaşon dü, Habibi, Nadü, filmi, Tupi, Martini, Lamborghini, ikim, shimi. Ajde di dash di han sytën ty, ku do që jam vesh ti pëmrin kry, du me ta po unë shirin ty, Habibi, habap. U bebe bebe me ti du me kozo fremde, edhe me ti fogit të në qidën dhe. U bebe bebe me ti du me kozo fremde.